E që ajo mua që ta nuk e du. Që do vjetë, që i kam ba, kur s'kam hi. Bravo. Një teme, kur heq, absolut. Isha tu këti njerë, a na për muzika shkoj. Shkoj, baj qef për vetin tem. I argjoj 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, a mu i baj qef vetit tem. Edhe isha në muzikë, kur ina në kufinin e Maqedonisë, te kazino ati të na, po dalin një tri goca, shkam i pa të bukra. Edhe po më nalin mu, tha, a ka mundësi, tha më nalon 10 euro. Ta se kina ngell pa hangër bukë, thash. Hadi thash me mu, edhe onë, jo, hanë jo në i paguj. Se mu dhim që të isha ja jap, hina peti, që të parët e mi, ja hini lena ati. Bravo. Edhe thash, hajdi mas muve. Edhe ja bukë të pak. I va paguj ta bukën, thash. Bravo. Kalo fshimje. Në parën të ime, kur kur së mujtë të më mamor me që dikon në rrugë të pista, po të thomë, po flasë, si kazino, si asi. Po të mjara mërë, shka hinë kazino, për shemë, dhe e komunikon kriën të anë, lodhë kriën të anë, kur se ki qera punë, më nëshme bërë. Po sali unë kazino, e pjepe dikuja të pare. Ta shlën një urim të zoti, e dhe bravo. Të rrumë një e keqe. Po mu më ka ndodhë faqësikësi. Jam ka në muzikë, ka hini qënë të kalaja Atena. Unë ka kam shëtit nga për Kosopi, mu ka në mushë me të heket, janë kam primi 50 euro, po thomë. Edhe hini, a i qënë një ka qërë, një shatë tupi, tu hangur mesh, salat, mesh, krejt. Ma bani, unë e tha s'kam shqit kur gjanë, tha, a pi blenë, palo ma të lakta. Paloma ku ti thon? Po. A po blen tha se s'kam shit kur gjon. E on e fak dorën, çka i kish ato tekrit, tram dorë. Pa zoti të rujt, një kaçore që. Po. Shkoj aj. Tha meri këto, tha shmeri edhe ato, tha s'u ndoën. Ne si qonon mëngjes, on ka ora 12, në thirë një shok, hajde me pi kafe. Edhe isha në qendër çkupit, tha shpritse po vjen. Edhe dal në autoban, një makinë, në herë ndër para, në herë mrapa. Në herë para në më të shkutu një policë, sa përdi. Qa po, këtë që më më mësë? Edhe veç më ka dalë para edhe më ka bloku rrugën, në nesh. Kal dritat më shloj rrugën, së më shloj ke. Kur më liroj rrugën, o e kam shkelë o makinën edhe e ka shkelë, shkojmë, kështu më bëmë, më veç më ka dalë. Bum, më minin në rrugën të ime. Mos keshën e me koqit kërën në ven, im shova, e koqit edhe jam nalë mi disë rrugët. E shëndodhë? Jam qëtësu një herë edhe thira që këntem sa ishë policë. Thëmë dili në rrugë e filan kërë të ndalë ma, thasht edhe ku të ndalë është, thasht mëse shlo pa ardhune. A i to dalë e rëgjajve, pare ka ka shku se në zunë. Në e ku shkova, tha, se shka banë, thasht, farë problemi. A shi e më reshok, thasht, kështu mitë, thasht, në aftoban me ta. Tha, po, a i diku, sa ish, edhe a ish me muat në ta, a diku, ku ki hi se valë, thasht, ha? Kuj Allahve tha parët ati gjalli, tha. Bravo. Pale sa t'ka uru, tha i kur ka shku në shpje. E që jo, sot, sa të mujsh ban mirë, me bon keq, a zote nuk ta falë. Edhe graut janë gjithmonë, një hapë më para se mashkullet. Femë nga ka përparësi gjithmonë. Ku të shkoje, në të shkoje, femë nga ka përparësi. Milano ishte një vajzë dhe kishte, do më thënë, duke që ishte smunë, se ka më të ati, kishte